vendimin të shalë, që të duhet e ato, e të vend duhet, të si dhe pjo për i bërë. Kore dhe të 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 Në që kemi pritur të ditë në anderon sot me pleshmarë e ditë nga shërë profesori, i nëruar deputeti tonë dhe të tëse. Por të në folur më qitë më shumë për situatën të... Sot ka arru dita të bëhemi të gjithë së bashku të lëmë më janë atë mbetje, po kjo se kemi e me një. Prisht e bara, tari, edhe kuretari në anderon me pleshmarë e të jabde fjallet të tëse. Gjithë sa ta herë që ta kërë një tur në këto periuda, dhe më të përlejtërojë bashkëpunimit, për përpërsi e të reguar, kemi bërë së bashkë, por dhe atë që të dojmë së bashkë. Në realitet, një janë të mbarojë pjerë vëqë në të vetë. Ka ardhë momenti që të kuptojmë se ajo që të bëjmë gjithë e 5 prilë, ka pa të vlerë që pati për Shqipërinë, ajo që bëjmë 22 mars në të dyshë. Sepse ndryshe gjërat do shkin keqe mos keqe. Sepse ndryshe gjërat realisht do të bëjnë që ky vend të zhytet në varfëri, njerëz të zhytet në papunësi, ky regjim të jetë gjithmonë më tepër diskriminues, dhe çon në një blik në braktisin e vendit. Në largimin nga të vend. Dhe fatkesi qarku i Gjirokastrës, po e pagurimi që të largë. Qarku Gjirokastrës ka arritur të parë në ato nivele braktisje dhe largimi të detyruar, jo të dëshëruar, si pasojë padrejësive dhe kushtet tila krijuara, të barazvrefshme me ato të vëndën në luftë. Kjo ka bëndë mënë që Shqipëria sot, tjetë në të situatë, ku njerëz kanë vetëm vendin dërgohen. Kush e ndaloi këtë gjë? Këto ragapjeti që ka marrë? Vetëm ne. Vetëm shqiptarët. Me votën e 25 prillit për të krijuar ndryshimin e madh që duhet këtë ky vend. Dhe askush tjetër përveç Partisë Demokratike, mekanizmave të saj, strukturave të saj, nuk mund ta bëjë këtë gjë. Ne kemi forcën, ne kemi shtrirjen, ne kemi kapacitetet njërzore, ne kemi programin, ne kemi kryetarën e Partisë Demokratike të kryeministrit e arshëm Shqipërisë nesër, që mund të bëjmë të gjërë. Kusht tjetër mund të bëjmë. Ne dim se që ka ndodhur dhe që po ndodhë, dhe logaritën në qofë se kjo e merë dhe një 4 vjeqar tjetër, i bje që të ngrijetën verin a e para. Pra ndaj ne duhet të marim e shumë seriositet këtë, sepse çdo gjë shkon keqe më keq në familje, në punë, në kudo, kudo, kudo. Ne kemi treguar veten që në 90-të e në vazhdim. Dhe një të gjë duhet të bëjmë dhe tani, që ne të mbështetim njëri tjetrin dhe të ecim përpara për të mirën e vendit tonë, për të mirën e vetes tonë, për të mirën e familjes tonë. Pa këtu ka ardhur koha tani që ti mëshojmë shumë fort çdo vote. Edhe të diskutojmë që për një vot ne humbasim një kandidat. Atë vot duhet ta marrim. Prandaj ne duhet të vlerësojmë veten sikur jemi të gjithë kandidat, jo sikur është kemi një kandidat dhe si e si të nxjerrim të kandidat. Sa gjëra duhet ndarë edhe me partitë e tjera. Ne jemi Partia Demokratike dhe s'duhet të lëmë asnjë vot ose skaqjes edhe LSI-a është me ne në koalicion. Jo, ne votën tonë duhet ta çojmë te Partia Demokratike. Po edhe një tjetër që është i gatshëm të vijë, vujrume ka portën të hapur në çdo orë, në çdo sekond. Çdo takim që kërkojnë ta bëjnë me kandidatin, është gati i hapur në çdo orë të ditës e të natës. Prandaj bashkim me njëri tjetrin dhe fitore dhe me një rezultat sa më të mirë, që edhe ne të jemi ball hapur nëse të ej edhe kundrejt deputetit e kundrejt shumë e shumë gjërave tjera. Nëse ne nuk do fitojmë nesër, të jeni të bindur që ky është popullim që ka marrë qarkun tonë, që është nga më qarqet më të prekura për sa i përket popullimit, sidomos të fshatrave dhe zonave malore, do të them që ku nuk do ketë më të rinj, nuk do ketë më lindje të reja. Domethënë do ikin si ato vend bandimet e mbashme janë shuar komplet, janë shkatëruar komplet. Kështu që për të thënë dalë popullimit, për të thënë dalë
varfërisë ekstreme për t'i dhënë dal, ndoshta edhe asaj që ai ka ndërmend të bëjë një formë diktature, mini diktature, po ta them, një regjim autoritar komplet, duhet të thënë 25 prill ndalë dhe me një votë mobilizim maksimal nga ne.